Vion aksion i lëvizjes vetëvendosje kundër privatizimit të pasurive kombëtare të Kosovës. Këtë herë aktivistë të kësaj lëvizje ndërmorën aksionin simbolik përpara shtëpisë së re të kryeministit Hashim Thaçi në lagjen veternik të Prishtinës, ku vendosën parullën shitet prona 26.300 euro, duke ironizuar çmimet qesharake me të cilat kryeministri synon të shes PTK-n e Trepçën. Duke folur për mediat, aktiviste Etleva Malushaj tha se për shitjen e pronave publike vendimin duhet ta marrin qytetarët e Kosovës. Gjithë këto organizime qytetare tregojnë se qytetarët e Kosovës nuk janë duke u pajtuar asesi me privatizimin e ndërmarjeve publike. Publikja është diçka që nuk bëhet private. Ndërmarjet publike duhet të jenë të paprivatizueshme. Ato janë interes kombëtar, strategjik dhe ekonomik dhe si të tilla duhet të mbesin publike. Aktivistët e lidhin shitjen e pasurive kombëtare me borxhet e kësaj qeverie që po i lanë me pasuritë e popullit kosovar. Ky është aksioni tretë radhazi që vetëvendosja bën kundër vendimeve të qeverisë Thaçi për privatizimin e PTK-së të Trepçës.